Nga shkurti i vitit 2023, në Shqipëri do të niste implementohet në disa faza deri në korrik të vitit të ardhshëm, zbatimi i hartës së re gjyqësore, të cilën qeveria e miratoi në mbledhjen e Këshillit të Ministrave të së enjtes, pavarësisht protestave masive që ndërmorën avokatët kundër skicës së propozuar nga Ministria e Drejtësisë dhe Këshilli i Lartë Gjyqësor. Në një shkurt do të kemi përqendrimin e gjykatës apelit në Tiranë, në 1 maj do të jenë gjykatat e shkallës parë juridiksionit përgjithshëm dhe në një korrik do të jenë gjykatat administrative të shkallës parë. Për Ministrin e Drejtësisë, për mbledhja e gjykatave do të ul kostot dhe kohën për dhënien e një vendimi dhe do t'i përgjigjet kërkesave të reformës në drejtësi. Këto fazë tranzitore ne do ta shfrytëzojmë si një periudhë të edukimit ligjor të qytetarëve dhe të ambientimit dhe familiarizimit të qytetarëve me gjykatat e reja që krijohen. Harta e re gjyqësore është kundërshtuar nga dhomat e avokatisë në të gjithë vendin që nisën forma të ndryshme bojkoti, nga gjyqet e deri tek seancat për masat e sigurisë ndaj të ndaluarve. Hapi jo final të ndodhur në këto kushte do të jetë gjykata kushtetuese. Ky këshill ka ngritur dhe një grup i cili do të përgatis materialin për gjykatën kushtetuese. Si pas Këshillit të Lartë Gjyqësor, harta e re synon një shpërndarje të ekuilibruar të ngarkesës mes gjykatave dhe gjyqtarve dhe qytetarët të cilët jetojnë në qytetit ku gjykatat riorganizohen, do të vijojnë të marrin shërbimet si më parë nga zyrat e shërbimeve gjyqësore. Harta e re shkrin 17 gjykata dhe tashmë Shqipëria do të ketë 13 gjykata të shkallës së parë nga 22 që ishin, një gjykatë apeli në Tiranë dhe dy gjykata administrative të shkallës së parë, një në Lushnjë dhe një në Tiranë, nga 5 që janë aktualisht.